Emri Safet Bajrit, i konsideruar si kreu i një prej bandave më të rrezikshme kriminale të Shkodrës, është faqur sërish të shtunë në mediat belge, këtë herë për arrestimin e tij në Tiranë. Dhe faktikisht Bajri konsiderohej nga autoritetet belge si një ndër kriminalët më të rrezikshëm të Europës që ndodhej në majat e klasifikimit të listës së personave më të kërkuar nga policia federale. Duke njoftuar arrestimin e tij në edicionin online, gazeta Le Show shkruan se Bajri, që në Bruksel përdorte mbiemrin Rustemi, ishte përpjekur të merrte nën kontroll xhiron e prostitucionit, duke mos kursyer aktet e dhunës. Më 27 shkurt 2015 ai do të arrestohej dhe në fund të procesit gjyqësor, ku akuzua për vrasje, shantazhe dhe shfrytëzim prostitucioni, u dënua me 22 vjet burg. Por pavarësisht dënimit të rënd, Bajri u lirua me kusht dhe qershorin e kaluar, zyra për të huajt në Bruksel e dëboja të nga vendi. Një lëvizje kjo që shkaktoi një përplasje të ashpër mes zyrës në fjalë dhe ministrisë belge të drejtësisë. Sa i takon arrestimit të tij, gazeta Le Show shkruan se ai u arrit falhetimeve të organeve belge të drejtësisë në bashkëpunim me oficerin shqiptar të kontaktit. Një bashkëpunim nga i cili ministri belgi i drejtësisë Koen Gens ka mbetur shumë i kënaqur, vjen gazeta, duke shtuar se drejtësia ka ristrukturuar çështjen në ngarkim të Bajrit duke ngritur atë sërish. Emri i Safet Bajrit kishte tërhequr vëmendjen e mediave belge shumë më parë. Në datën 27 shkurt 2015, L'Avenir do të shkruante për arrestimin e tij dhe për dy atentate me armë zjarri të kryera në lokalitetet Vilvord dhe Ganshoren. Në shkrimin e fjalë thuhet se Bajri është përgjegjës për rreth 40 vrasje të kryera nga familja e tij në Shqipëri. Fillimisht organizata e drejtuar prej tij ishte aktive në veri të Italisë, ku detyronte vajzat të reja të ushtronin prostitucion përgjatë një autostrade. Në korrik 2014, policia italiane ndërmori një operacion masiv kundër bandës dhe që prej atëherë Rustemi dhe vllai i tij u transferuan në Belgjikë. Brenda një kohe të shkurtër ata u përfshin në shfrytëzimin e prostitucionit në Gare du Nord dhe lagje në Alhambra. Gjithashtu banda kishte qenë aktive edhe në shpërndarjen e drogës dhe në disa raste gjobvënieje. Në tetor të 2014-s, policia federale në Bruksel arrestoi grupin kriminal, duke vënë pranga vëllezërit Safet dhe Saed Rustemi, si dhe tre bashkëpunëtor. Por jo vetëm kaq. Duke cilësuar një kriminal me të vërtet rrezikshëm, gazeta tjetër La Dernière Heure shkruan se për të marrë nën kontroll prostitucionin bashkë me vllain dhe kushërinte e tij, Ilir Bardhyl dhe Dushi Rustemi, ai krehu një sër veprash të rënda penale si shkatrim prone, vrasje të mbetur në tentativë, zhvatje dhe trafikim të qenieve njerëzore me qëllim shfrytëzimin. Në një shkrim të datës 18 korrik 2018, e njëta gazetë shkruante se Rustemi kishte pushtuar plazhet e Velipojës, duke publikuar përmes një fotoje edhe hartën e ndarë sipas gazetës belge nga grupet kriminale në veri të Shqipërisë.